المرأة تكتم الحب 40 سنة. Dine se gruja, dashurinë e saj që e ka ndaj te, ka mundësi ta fshehë 40 vet. 40 vet nuk e shpreh dashurinë që e ka ndaj te. Edhe ti e shef se s'me shpreh, valla s'po më do. Jo, ka mundësi ta fshehë 40 vet. Thot, wala tektum il buk caatën wahit. Si ti dhënohet, më ne në shpreh. Pra dhe mos ju i dhënoha se 40 vet ka dash një erbë se ta ka prish puna modë. Po, në dëgjoj edhe me ketë dhe përfëndojmë, thot, يقول الرجل في المرأة ما يريد. نيريو جرواس مونتي ثوية شكات دوي. لكن المرأة تفعل في الرجل ما تريد. مي بقرو يا بان بورين تشيش دونا يا. بورين اش ازغاني مال دي بو جرويس. يثوت شكات دوي. ابور جرويا نكفول شوما ما يبان بورين سيفات. تشيش دوي يا. Pra atë thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam s'kam pohon një njeri i cili aq i pjek, aq i mat, aq i meqër, thot e një grua e cila nuk e ka, do të thotë të logjikuarin të plot, që ja ndroje menën që ati burrit. Në të është ndroje të urre e babën, të urre e nonën, të jarru e vlaznit, fiq gruja këta e ba. E njonin pyti dhe tha, e po pseve pejgamberi Allahut ka thonë se gratë janë të mangëta në të menduar. Ta shpo që i qirëve që janë që ashtu se më konë pëllotë të të në këshin qitë për shpive, për bëballarve kejtë. Ta i bolë ka bolë që i kupton me të po, ti se në unë e ka gabim, ajo e ka të mamë. Ajo të ka me qata me të menduarin e sajtë ka bolë se baba e ka gabim, e ajo e ka të mamë. Ajo të ka bolë që ti duj shmi që të ma shumë se vlaznit, ajo të ka bolë që i babgjishin të më bajsh për mikrije, e baba nërsupe, ajo të ka bon kejt tash me që keta, po mi pas pas men plot, që ka të kishtë e bom? Për këta rësi e lusim Allahun Azogjel që nga këto fjallë të urta, që ne të kemi dobi dhe inshallah, do shta, hasmi dhe bim be një qels, i qili në të në qel drinin e asaj të cilet në ka preokupu ose në ka mungu, dhe lusim Allahun Azogjel që fjallë të tire të jenë u dhe rëfyjes për ne, dhe janë të dobishme në jetën tonë, që jetën të jetojmë të lumëtër, të jemi të dobishme për vetën tonë dhe për të qertë, për çka këse ki din ka arme të anabon neve të lumëtër, shoqërinë tonë dhe ata që janë për rreth, e këto janë fjallë të cilët ata i kanë përjetu dhe na i kanë drejtu, që në këshillojnë të ka kuptojmë realitetin e jetës.